Oju vlezër, oju besimtar, të gjithë ne jemi dëshmitar të atyre ditëve të nxehta që i kalum të këtij viti. A e dini oju robër të Allahut apo nuk e dini se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka treguar se nxehti i madh i këtyre ditëve nuk është gjë tjetër vetëm se një frymëmarrje prej frymëmarrjeve të zjarrit të xhehenemit. Thot ai sallallahu alaihi wasallam, fa inna shiddat al-harr min fayhi jahannam, me të vërtet nxehti i madh është prej frymëmarrjes të xhehenemit. E në hadithin e Ebu Hurejrës, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ishteket an-naru ila rabbiha, fa qala ya rabbi akala ba'dhi ba'dan fa adhan li bi nafasayn. U anku zjari jehenemi tek Allahu azza wa jall, u anku zjari jehenemi tek Allahu subhane, dhe i tha ya rabb, është duke e hangër një pjesë e im një pjesën tjetër, andaj më lejo o Allah që të marr një frymëmarrje. E Allahu subhane wa taala e urdhëroi zjarin e jehenemit për nxehtësisë të madhe që Allahu ja ka kriju e që të merr frymëmarrje. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, dita më e nxehtë e vitit në mesin e juj është një frymëmarrje për frymëmarrjeve të zjarrit të xhehenemit. Fela ilaha illa Allah, ju vëllezër, nëse një frymëmarrje të xhehenemit nuk pa të mundësi që ta durojmë, po secili prej ne fshehet se në shtëpiat e tyre, apo i ndesim edhe këta klima vetëm që të mundohemi të largohemi të nxehtit të këtyre ditëve. Fela ilaha illa Allah, si mund të bëm ball njeriu zjarrit të Allahut azza wa jall? Narullahi muqaddah التي تطلع على الافئده, زياري الله تي cili është një dezor fort i cili depërton deri në loshkët të zemrës. Wallahi shfletoheni ju robërt Allahut, livin e Zotit xhelle xhelalu nuk do gjeni flet prej fletave të livit të Allahut, vetëm se në të Allahun ai ka përmend zjarrin edhe xhehenemin. Lezoni livin e Allahut azza wa jall, në të do ta gjeni fjalën e Allahut subhanahu wa taala ku thot kul naru jahannama ashaddu harra law kanu yafqahun falyadhhaku qalila walyabku kathira jazaan bima kanu ya'malun. Thua ju atyre të cilët thon sa nxehtë ishte sot e sa nxehtë ishte dje, thua ju atyre se zjarri i xhehenemit është edhe më i nxehtë. Nëse jenë që e din, ata le të qeshin pak se kam për me qajtë shumë shpërblim për atë që e kam punuar. Të ndëruar vëllezër, një ditë prej ditëve pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha shokëve të tij, ya ummat Muhammad wallahi law ta'lamun ma a'lam la dhahiktum qalila wa la bakaytum kathira. O ummeti Muhammedit, wallahi po ta dini atë që e di un se çka ka përgatitur Allahu xhella uala për mendje mëdhe dhe ata që nuk i bën sejdë atij, do të kishit çaj, do të kishit qesh pak e do të kishit qaj shumë. O le kharajtum ila su'adati taj'aruna ila Allah, dhe do të kishit dalë nëpër male ta shpresoni Allahun subhane. O le ma taladhastum bin nisa'i ala al-furush, dhe nuk do të ishit kënaqur me gratë juaj nëpër shtretër. Po ju robër të Allahut, na ka treguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se zjarri i xhehenemit është ndezur për 1000 vjet, pastaj ai është ndezur edhe 1000 vite tjera derisa është skuq, pastaj ajo është ndezur edhe për 1000 vjet tjera derisa është nxi. E zjarri i xhehenemit është i zi, o ju robër të Allahut. E zjarri i xhehenemit është i zi, o ju robër të Allahut. Tregohet në transmetime se një njeri në fundin e xhehenemit e thret Allahun azza wa jall duke i thënë ya rabb, ya Allah, ya Hanan, ya Mannan. Banorët e xhehenemit i thonë ya Rabbi, me të vërtet jemi duke dëgjuar një zot të panjohur atje në fund të xhehenemit. Allahu te bareke ve teala thot, ai është robi fulani i cili ishte mendjeman ndaj urdhave të Allahut azza wa jall, ai i cili thonte kush të kthehet pra si dynjaje pasi që ka vdek, ai i cili thonte se a ka mundësi që Allahu t'i ringjallën njerëzi pasi që të vdesin e të bën hijeb luhur. Të tilli thot Allahu xhelle uala, e kemi lishuar që në fund të xhehenemit me petka nga zjarri edhe në një tabut prej zjarrit të xhehenemit, kur Allahu nuk i përgjigjet thirrjes së tij. Të nderuar vëllezër, derisa një ditë Ebu Hurejra thot, ishim me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam e dëgjuam një zhurmë. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, o Ebu Hurejra, a e dëgjon këtë zhurmë? I thash, po ja Rasulallah. Tha, kjo është një gur i cili që 70 vite rotullohet derisa ka gjetë fundin e zjarrit të xhehenemit. La ilaha illallah, wallahi o ju robër të Allahut, nuk e krijoi Allahu qiellin edhe tokën për tutallë edhe për loj, por për një qëllim të caktuar. Ai xhellahu ala thot, wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Unë nuk i kam kriju njerëzit edhe xhinët vetëm që të më adhurojnë, vetëm që ta njohim Allahun subhane. Por kjo nuk do thotë ju vëllezër
vezë vetëm që të falemi. Vallaj dhe puna ite halal është adhurim. Edhe respekti ndaj prindërve është adhurim. Edhe kujdesi për familjen tënde është adhurim. Por adhurimi më i madh është sejdja dhe përulja para Allahut te bareke ve teala. Të nderuar vëllezër, të parët tonë selefi rahimahumullah ja kanë pas frikën Allahut azza ve xel dhe kanë pas frikë për zjarrit të xhehenemit, saqë transmetohet për njërit prej tyre. Thot vallahi sa që më zon gjumi natën, më kujtohet xhehenemi. Qohëm thot dhe i fal direqat për Allah. Deri sa thot përsëri më vjen gjumi, qohëm përsëri, më kujtohet xhehenemi dhe zgjohem edhe i fal direqat deri në akim të mëngjesit. Kurse Omeri ibn Khattabi radhiyallahu anhu, Omeri, khalifja i muslimanëve, ati të cilët ja kishte garantuar Allahu xhellahu ala xhennetin, sa herë që lexonte ajetin e Allahut inna azab rabbika lawaqi' ma lahu min dafi', me të vërtet dënimi i Zotit tënd është realitet dhe aktual, s'ka kush që të shmangë dënimin e Allahut. Çante radhiyallahu anhu deri në akimin e mëngjesit. E Hasan el Basri radhiyallahu taala anhu thonte i kishte dy vije të zeza ndër sytë e tij, e kur e pyetni thon i thoni çka janë këto dy vije të zeza, thonte pe lutove kur më kujtohet se Allahu te bareke ve teala është i fuqishëm, të më hudhën në zjarr të xhehenemit dhe nuk e ka gajle. Ne jemi robër të Allahut dhe ne jemi pronë atij. Keni frikë Allahun dhe madhërinë e tij. Keni frikë Allahun dhe dënimin e tij, o ju robër të Allahut, dhe të ndalemi nga mëkatet dhe gjunahet, se vallahi nuk ka midis nesh dhe Allahut azza ve xel lidhje farebisnore. Nuk është se i filani është i biri hoxhës, e as filani s'është i biri filanit, tek Allahu te bareke ve teala nuk kanë vlerë se kush i kujt është, edhe kush çfarë pasurie dhe çfarë fizionomie ka. E sa i përket ditës të gjikimit, o ju vëllezër, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, laha 70 alf zimam, zjarri i xhehenemit i ka 70.000 kërpesh, 70.000 zinxhir, në çdo zinxhir ka nga 70.000 melek, je xhurruneha e të rjekin ata. Lauturika ala ahli al-mahshar la akalahum, nëse do t'ju lihet banorëve të mahsherit të ringjalljes, do t'i hanë dhe do t'i përvinë të gjithë. E pastaj kur zjarri i xhehenemit ti sheh mëkatarët, ti sheh mendje mëdhenjt, ata që i adhuruan dikën tjetër pas Allahut azza wa jall, do t'i thot Allahut ja rab i edhen li le entekimen min kulli min khalaqtuhu fa abada ghayrak, o Allah më jep leje, do ta dënoj sot çdo njeriu të cilin e ke kriju dhe ka adhuru dikën tjetër. La ilaha illa Allah, Allahu jalla wa ala na ka kriju dhe ne adhurim dikën tjetër. Allahu subhanahu wa taala na ka kriju dhe ne ku ne digjim thirrje për namaz hanjal sala, sikur ne themi se hoxha e bën punën e vet. Pastaj vazhdon zjarri i xhehenemit dhe thot vallahi do t'ja marr hakun sot çdo njeriu të cilin ja rab e ke furnizu dhe ka bëj gjuna me mallin dhe furnizimin tënd. Vazhdon zjarri i xhehenemit dhe thot vallahi do ta dënoj sot çdo njeriu ja rab që ja ke dërt mirësitë tua edhe të ka haru. Pastaj Allahu xhella uala thot wallahi lu azibenna al-yawm man qalla haya'uhu minni, wallahi do ta dënoj sot çdo njeriu i cili nuk kishte turp prej meje. La ilaha illa Allah, çfarë turpi ka prej Allahut azza wa jalla? Ajo vajzë e cila del lakurish në rrugë, çfarë turpi ka njëri i cili e merr shishën e alkoolit edhe i bën gjuna kujt të madhit Allah te bareke ve teala? Elus Allahu na falen.